Horoskopi ditor 22 shtator 2023. Dashi. Të kërkosh falje është një shenjë pjekurie dhe përgjegjësie për veprimet e dikujt. Të pranosh gabimet e tua dhe të kërkosh falje nëse është e nevojshme është një cilësi e vlefshme në marrëdhëniet ndërpersonale. Nëse keni lënduar dikë, marrja e iniciativës për të kërkuar falje mund të ndihmojë në shërimin e plagëve dhe forcimin e marrëdhënies. Nga ana e zemrës, komunikimi i hapur dhe i sinqert është thelbësor. Nëse nuk ndiheni të lumtur ose të përmbushur në marrëdhënien tuaj, është e rëndësishme të adresoni atë që ju shqetëson ose ju shqetëson me partnerin e tuaj. Demi. Ndonjëherë marrja e drejtimit ose marrja e vendimeve vetë është thelbësore, veçanërisht kur bëhet fjalë për çështje personale ose profesionale që kërkojnë zgjidhje. Nëse jeni duke pritur për këshilla ose mendime nga miqtë tuaj, kjo është e kuptueshme, por mos hezitoni t'i besoni gjykimit dhe aftësisë suaj për të marrë vendime. Shumë shpesh ju tashmë i keni përgjigjet brenda jush dhe të veproni me besim mund të jetë shumë qliruese. Kur bëhet fjalë për jetën tuaj të dashurisë, është e rëndësishme t'i kushtoni kohë dhe vëmendje marrëdhënies suaj. Binjakët. Është e rëndësishme të mbani mend se opinionet dhe komentet e të tjerëve në punë nuk pasqyrojnë gjithmonë realitetin dhe nuk kanë domosdoshmërisht bazë të vlefshme. Ruajtja e besimit të vetja dhe aftësitë tuaja për të kapërcyer çdo demoralizim të shkaktuar nga komentet negative është thelbësore. Shpesh, njerëzit që bëjnë komente negative e bëjnë këtë për shkak të pasigurisë ose xhelozisë së tyre. Pra, nuk duhet të dëmtoj vetë vlerësimin tuaj. Jemi të lumtur të shohim se jeni të gatshëm të ndihmoni njerëzit që kanë nevojë. Daforia. Është thelbësore të kujdeseni për pushimin tuaj dhe të mbani zakone të mira të gjumit në mënyrë që të jeni në gjendje të përballoni përgjegjësitë e përditshme me energji dhe vitalitet. Ndonjëherë daljet natën ose qëndrimi deri vonë mund të ketë një ndikim negativ në performancën tonë të punës dhe mirëqenien e përgjithshme. Pirja e ujit dhe një filxhani kafe herë pas here mund t'ju ndihmojë të rikuperoni pas një nate të keqe, por është e rëndësishme të mos e bëni zakon, pasi mund të ketë efekte negative afatgjata. Luani. Ekuilibri midis punës dhe pushimit është thelbësor për të ruajtur performancën e mirë profesionale dhe për të kujdesur për mirëqenien e përgjithshme. Nëse ndiheni sikur jeni të mbingarkuar, është e rëndësishme të kërkoni mënyra për të optimizuar produktivitetin tuaj dhe për të menaxhuar përgjegjësitë tuaja në mënyrë më efektive. Mos hezitoni të kërkoni zgjidhje ose të kërkoni ndihmë nëse është e nevojshme. Kur bëhet fjalë për jetën tuaj të dashurisë, komunikimi i nevojave dhe kufive tuaj në një marrëdhënie është thelbësor. Nëse ndiheni sikur jeni në presion, është krejtësisht normale të kërkoni kohë. Virgjëresha. Marrja e veprimeve është thelbësore për të bërë ndryshime pozitive në jetën tuaj. Ndonjëherë shqetësimi i vazhdueshëm dhe krahasimi i vetes me të tjerët mund të çojë në pasiguri dhe ankth. Secilia ka rrugën dhe situatën e tij saj, prandaj është e rëndësishme të merrni vendime që i përshtaten situatës dhe qëllimeve tuaja personale. Mos u përfshini në konfliktet e njerëzve të tjerë, pasi kjo mund të përfundojë t'ju thaj emocionalisht. Nga ana e zemrës, surprizat e mira mund të jenë një burim i madh lumturie. Peshorja. Të qeni të i pranishëm në ngjarje dhe takime mund të hapë derën për mundësi dhe kontakte të reja që mund të ndikojnë në të ardhmen tuaj. Mbani në mend qëllimet tuaja dhe mos i injoroni shenjat që ju dërgon jeta. Nga ana e zemrës, nëse jeni të interesuar për dikë, tani është koha që t'i merrni gjërat në duart tuaja dhe të përpiqeni ta njihni më mirë. Për shembull, mund të përfitoni nga një takim i rastësishëm për të filluar një bisedë dhe ndoshta për të organizuar një takim. Kurioziteti dhe interesimi i sinqert mund të çojnë në surpriza të mrekullueshme. Akrepi. Është e rëndësishme të mbani mend se ndërsa mund të merrni një shenjë nga prindërit tuaj, nuk keni pse të ndiqni gjurmët e tyre në jetë. Rrethanat dhe kohët ndryshojnë dhe është thelbësore që të merrni vendime bazuar në situatën tuaj aktuale dhe idetë tuaja. Nëse keni një projekt në mendje, besoni gjykimit tuaj dhe ndiqni udhëzimet tuaja për ta përfunduar me sukses. Është gjithashtu thelbësore të mos i kushtoni shumë vëmendje kritikave negative nga njerëzit që duan vetëm të vënë në dukje gabimet tuaja. Shigjetari.
Marja e punës shtes që mund t'ju ndihmoj të përmirësoni situatën tuaj financiare mund të jetë një mundësi e shkëlqyer, por është thelbësore që t'i kushtoni vëmendje të madhe dhe të shmangni gabimet kur e kryeni atë. Mirësia dhe dashamirësia janë cilësi që ju karakterizojnë, ndaj përpiquni t'i tregoni më shumë në punë, edhe kur jeni përballë problemeve personale. Njerëzit përreth jush mund të perceptojnë një anë negative të jush që nuk pasqyron natyrën tuaj të vërtetë. Britjapi. Nëse jeni të shqetësuar se nuk mund të gjeni ide për të zgjidhur një problem profesional që ju shqetëson çdo ditë, mendoni të analizoni situata të ngjashme me të cilat janë përballur kolegët tuaj në të kaluarën. Shpesh mund të nxjerrni mësime të vlefshme nga përvojat e të tjerëve. Nuk është gjithmonë e nevojshme të mbështetemi ekskluzivisht në përvojat e veta. Do të keni mundësi të dilni me njerëz që nuk janë pjesë e rrethit tuaj të zakonshëm të miqve. Ujori. Një problem në punë mund t'ju prish ditën. Kjo mund të jetë për shkak se keni lënë një pyetje pa përgjigje dhe ajo u ndërlikua me kalimin e kohës. Mos harroni se është e rëndësishme të mbyllni të gjitha sythe, veçanërisht në punë. Megjithatë, në planin social, situata duket të shkëlqyer. Miqtë tuaj do të kenë nevojë për ju dhe madje mund të pajtoheni me dikë me të cilin keni pasur mosmarrveshje në të kaluarën. Uji ka rrjedhur poshtë furës dhe gjërat janë kthyer në normalitet. Miqësia është e çmuar. Peshqit. Ne e kuptojmë plotësisht se ju mund të tundoheni për të hyrë në një biznes që lidhet me blerjen dhe shitjen, pasi ju ka sjell të ardhurat shtesë në të kaluarën. Megjithatë, tani nuk është koha e duhur për ta bërë këtë, pasi rrethanat nuk janë të favorshme. Profesionalisht, është e rëndësishme të mbani mend se qëllimet tuaja aktuale janë më ambicioze dhe se nuk mund të mbështeteni në atë që funksionoi në të kaluarën, sepse rrethanat kanë ndryshuar. Për të pasur sukses, duhet të gjeni ide të reja dhe zgjidhje të reja.